representatives of Gakate partit parlamentare vetëm LSDM-ja i ka marrë parasysh problemet e komunitetit LGBT dhe të drejtat e tyre. Nga gjithsej 31 parti, vetëm 6 prej tyre janë përgjigjur kërkesës së Frontit Subversiv për të diskutuar rreth të drejtave të komunitetit LGBT në Maqedoni, edhe atë e majta, Ripërtirja Demokratike e Maqedonisë, Partia Liberale, Lidhe Demokratike dhe Partia Liberal Demokratike. Çështjet e komunitetit LGBT janë pak të përfaqësuara në agjendën politike, respektivisht ato janë më të përfaqësuara në partitë politike që kanë fuqi dhe ndikim më të vogël politik. Ne këtë e shohim si një reflektim i qendrimeve dominuese homofobike dhe transofobike në shoqëri, të cilat kërkojnë që partitë politike publikisht të qëndrojnë në mbrojtjen e të drejtave të këtyre personave. Mihajlov shtoi se Partia Liberale është partia e vetme në listat e së cilës figuron një person i komunitetit LGBT, i cili është kandidat për deputet. Ambasadori holandez në Maqedoni, Walter Plomb, tha se në vendin e tij organizatat LGBT ekzistojnë për më shumë se 70 vjet, duke theksuar se Maqedonia duhet të ndjejë këso shembuj. Sipas ambasadorit Plomb, se e takon kësaj çështje, Shqipëria është vendi më i avancuar nga vendet ballkanike. In every country there is an LGBTI. Në çdo vend ka persona të komunitetit LGBT dhe është shumë e rëndësishme që të pranohet fakti se ai komunitet ekziston. Gjithashtu është e rëndësishme që ata persona të respektohen nga qeveritë dhe të pranohet diversiteti, sepse pjesë e këtij diversiteti është edhe komuniteti LGBT. Ndryshe, konferenca e sotme ishte konferenca e parë kombëtare e komunitetit LGBT e organizuar në Maqedoni. Aty morën pjesë përfaqësues të partive politike, diplomatë ndërkombëtar, zyrtarë shtetëror, si dhe përfaqësues të organizatave jo qeveritare. Thank you very much, Mr. Plomb.